Edhe deri në 3 punojshmi. Mas treve isha i lirë, po gjithmonë dalshmi në park, e kum pasën banesën, sikur një 50 metra apo 100 metra larg prej kishe. Edhe më pa dalë zoni që unë e di sahatin përmensh. Me sekonde e di pa sahat në dorë heq, edhe pse s'majsha kurrë sahat. Mirë po, gjinve s'ju shkojke menja që unë dal drejt me kish e këshyri sahatin zit kishës atje, jo, kur më veqin femrat vinshin se femrat provokuse, më provokojshin a pe di a s'pe di sahatin, edhe më veqin sa sahati, mirë po une për mi kallzu sa sahati ju dashke mi kap për tuçka femnat, o mi jav çu tuçkat përpjetë, kishe menja me tuçka e diktoj sahatin. Edhe kështu që kur më vinshin do femnat zajfta, t'vogla, s'kish nevojë mu gërmuc hiq, me këshyrë sahatin, se s'më pengojke, e pasha sahatin, ja kapsha tuçkat, ja qesha përpjetë, o, është e sahati në 3:35 minuta. A e fuck e këshyrë ke sahatin e vetë. U çudit këtë, ke qysh ke me tuçka pe dikton sahatin. Kur vin ke qetra, edhe ajo të më provokue. Mirë dita, më fal, a ka mundësi me më kallzu sa në sahati? Unë o dashke mu qu pi karrikës. Me shkue, m'ja ka bëth asajna, m'ja qu përpjetë. Kjo pak më pengoj, kjo dashke me laku kryet me këshirë sahatit. Sahati jo, në 5:12. Ajo fuck sahatin. Mirë, precis, të ke qysh bre pe di, ke pas sahat kështu veç tuçka që po mi kap. E thesha që ashtu jam i lirë, unë. Kur më vinshin të femrat muja, vlla, ma zanshin ovën si bander, qnusha, te ato u dashke pak një stil tjetër me përdor. U gërmotsha tak, ja kapsha tuçkat me dorë, i dhonsha zër kishe menja se m'pja qej tuçkat e te zgat kryet të këshirë sahatin. Kur e qitë që kryet mirë me pa sahatin, atëherë i thë, o pak, o pak, o pak, në 6:24. E fuck, kur e këshirë në 6:24. Precis, të ke korrekt, qysh të ke kështu kaq mirë. Besa bes, më pa dalë zoni, që jam shumë i meqëm, shumë e di sahatin për mensh, edhe kështu që njerë vinë edhe gazetarët me më vetë, nëse jam që të në gazetë, besa që shpedija se, amo asnjëve si shkoj ke menja që unë jam të këshirë sahatin zit kishës. Edhe kështu në që besa, e më kanë pas shpërbly, mi kanë pas dhonë atë ku 4 dinar. Se na e kishmi ditën 20 dinar, e 20 dinar i vike sikur sot me thonë 250 euro, 4 dinar me thonë 500 euro. Mu më dul një rrugë tepër se sa punojsha, me shka pse e këshirsha sahatin kish e se dishin gjinja, edhe thejmë në vjavqesha bëth për pjetë, edhe pak, edhe pak, edhe pak. Sahatin 7:17. Ken t'i lanë mend këtë gjinën, u bona eksperti sahatit, të këshirë sahatin kisha, të të kujtu që jo për me e di sahatin për me.